Por shumë shpejt për 3 muaj, tani ka filluar dhe perceptimi i publikut, perceptimi i shqiptarve është që SPAK-u nuk është konsekuent në luftën që po bën edhe ka, domethënë ka ngadalësi të madhe. Por jam i bindur që shumë shpejt, domethënë, thuajse procedimet penale janë drejt fundit, qoftë për Ilir Metrën, qoftë për Monika Kryemadhin, në këtë thes tashme, domethënë, shumë shpejt ka probleme edhe një pjesë e mirë e udhëheqjes së LSI-s, duke filluar me Petrit Vasilin, me sekretarin e përgjithshëm të tyre, atje ky Brahim Llarin, me një dy deputete të partisë së Lirisë, të cilave, domethënë, tani po u është hapur peta lakrorit dhe kanë dalë se sa milion euro kanë quar tek fëmijët e Ilir Metës në Angli, edhe që për këtë punë janë paguar ato edhe në edhe si deputete, domethënë, megjithëse duhet ishin deputete këta individ avokat. Edhe po do të merren përgjegjësi penale. Okay. Edhe këta sikurse, domethënë, ka probleme të rënda me drejtësinë, me korrupsion të jashtëzakonshëm, edhe Flamur Noka, edhe shumë shpejt do të dëgjoni edhe për të, edhe Tritan Sheu, edhe Albana Vokshi, domethënë të rënda, që do të dëgjojmë për të. U erdhë Bylykbashi kot po mbahet se duhet të ishte tek afera e kompleksit Partizani, domethënë është një ndërtaq që minimumi, domethënë ka shpërdoruar detyrën edhe ka fshehur gjurmët e krimit, sepse arriti deri aty sa shkarkoi shefin e shtabit përgjithshëm me shantazhe, kontrolli që i bëri atje derisa të shkarkoi thjesht dhe vetëm pse zbuloi edhe donte të parandalonte dhe parandaloi për një farë kohë aferën e kompleksit Partizani. Ndërko, avokat, me Metën u folë për disa dosje, qërë përndodhë pëse s'ka një hap nga drejtësia? Po pikrisht, të thash që po ecin me hapat e breshkës, dhe tani duke ikur me hapat e breshkës, dalin edhe ato pastaja, që në kuadrin e thashe themeve, por që i përhap më shumë vetë Meta me Monikën, sikur gjoja SPAK e ka çuar dy herë për të marrë masën e sigurimit arrest me burg për të dy, por gjoja GKKO-ja nuk i ka pranuar këto kërkesa. Çfarë janë sajesat Ilir Metës, i cili po lufton nga ana tjetër, domethënë me mishe me shpirt, spole gur pa lëvizur, edhe jo vetëm spole gur pa lëvizur, por po bëhet edhe një servili ndyr, servili keq, sepse shikon qëfar vizita do bej Rama, edhe Rama ben vizita tje tek Turqit, vërsullet i liri me gjithë Monikën në aeroport, edhe vetet e këdo me pritjes, atje thjesht dhe vetëm që të marri një salutim në Edi Rama, për të thënë që aman, do më thënë, më shpëto mua. Po Edi Rama duhet të shikoj vetën tani, se çdo njeri duhet të ruaj vetën, a i me të vërtet e shkruaj ministri i Shqipërisë. Meta por, ka patur takim me Ramën? Po, Meta do vinde në Egjypt, ku do vinde, Rama do vinde në Turqi, edhe vajti atje ju në dhomën e pritjes e aeroportin e Rindës, ju bë pull poste Meta, vetëm për të marrë një, do më thënë që të zgjasit ditët e arrestit, por zvaret në Rama, s'ka punë Rama me SPAK-un, SPAK-u nuk pyet për Ramë, për askend, SPAK-u është, jo thjesht dhe vetëm, aset i reformës në drejtësi, me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe mbi të gjitha të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është aset amerikan, sepse mori mbështetjen të pallogaritshme nga numri 2 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç ke Blinken, i cili takoi kokë me kokë këtu në Tiranë e tjera, kështu që më kote gjenjen mendja, domethënë Ilir Metën, se mundet të ketë rrugë shpëtimi tani duke u bërë servili Ramës apo i dikujt tjetër. Kështu që në këtë aspekt, domethënë, këto janë dosje që janë përfunduar, sidomos Qezdia ka përfunduar edhe tur për SPAK që smer masat e sigurimit edhe që nuk qonë qeshtje në gjyq, dosja e ndërhyrjeve estetike ka mbaruar edhe duhet shkoj në proces të vejnë në gjukat, lobimi Amerikan e mbaruar edhe duhet vend, janë 5 të pandevur që duhet marë me Ilir Metën, Monika Kryemadhin, Brahim Llarin edhe
atë Vasilin e tjerë dhe që duhet shkoj dhe kotë mbajt në përduar në Aspak, sikur se ka edhe aferat tjera, do më thënë, që problemi Floririt, vjedhjes Floririt, eshë një gjukat lartë dhe jam i bindur një gjukat e lartë, nuk do të kaloj vjedhjen e Floririt nga Saliu dhe Ilir Meta, ashtu si që kaloj gjukata e shkallës parë dhe gjukata e apelit GKKOs, të cilat e muarën letë si që muarën edhe Gërdecin, por që u thyë hundët pastaj Strasburgu, e muarën letë si që muarën 24-21 janarin, por që u athehu hundët për herë dytë, edhe gjukatës së posaçme, edhe Spakut, gjukata e Strasburgut, kështu që është problemi që një shkundje përgjithshme, një tronditje e fort, një tërmet i fort, ka rënë dhe mbi to, dhe tani nuk do ketë me lodra tila si që kam berë dheri tani. Duke luajtur në dy porta. Rama, më ta pranojë sërish se aleat, avokat? Kë? Metën. Kurën e kurës, se bendot kurës, po berja te, atëre e shë bashkëpundor, bashkë me dhe në krime. Po, në aspektin personaj, kam betur diçka me styre? Në sensin e raportit njërzorë, për dhe i sa i shkon dhe i kërkon takim? Po, problemi eshtë, varet se, varet kusht i kjepet në mbrapa, se ti, kur dikusht të ndjek në mbrapa, nuk do të thotë se ke faj ti, do më dhe një po të ndjek a i, ti zdo të takosh kur, por a i të vjen. Nuk s'ke që bën një situatet të tilë, po jam i bindur mi përqind, që të pak të njo thjesht nga deklarimet që ka bërë, por Rama, kysh në vitin 2017, kur kërkoj me zdo kusht, që ta kish gjithë të pësim për vete, ta kish timonin vetëm a i e të tjera, do të thotë që unda një herë e mirë nga krimi i lartë shtetëror, nga vrasjet e Ilir Metës, edhe nga korupcion i lartë shtetëror i ti, i cili kishtë arritur kulmin, edhe që ja beri pis Ramës qeverisjen 2013-2017, kështu që kjusha tere, tërë shqiptarët, nëse i dhanë, ja dhanë komplet timonin Ramës, ja dhanë gjithë 74 deputet, dhe që e ndanë njëre për gjithmonë nga Ilir Meta, e ben i gjithë tilë, sepse vlerësuan që a ju ndanë nga krimi dhe nga kriminelit të tilë, që si ishte vetëm Sali Berisha, por koka e dytë e gjarëprit ishte Ilir Meta, dhe kjo do të thotë që këthim me mbra para Ramës duhet ketë,